Do filloj thjesht nga kjo shifra që ne kemi ndarë kësaj radhe në buxhet për vaksinimin, 2.7 miliard lekë. Dhe pyetja themelore këtu është e mbulojmë gjithë planin që kemi për imunizim përmes vaksinës me këto para apo jo? Dhe nëse parat i kemi, si do e bëjmë të mundur që të bëhet efektiv plani? Pra që parat vlenë. Se që tani të blesh vaksina, ti mbash në për frigorifer, si që kemi, apo jo? Dhe në kraun tjetër, për ju them unë, kam djekur gjatë gjitha jave lushen edhe divjakën, pra lushen si rreth. Dhe 80-85% të smurve të rinjë janë pa vaksinuar. Dhe pjesa që mbetet, ose është asimptomatik, ose ka simptoma farat leta, kjo pastaj çon mendosh që cili është efektiviteti i kësaj paraje që ne po përdorim. Unë e gjej me shumë vend atë që tha zoti Spau. Dhe kjo çështja e shtyrjes përpara procesit vaksinimi do kurajo. Nuk mund të vër përpara një shoqat baresh edhe restorantesh interesin publik që në të rast nuk është bari dhe restoranti, po interesi publik është shëndeti i njerëzve. Nuk mundet. Ju folet në parlament, dolja i bareve dhe restoranteve dhe tha do goditemi. Po le të goditesh. Më elementare që i kërkohet njerëzve edhe për ndejt në bar, edhe për ndejt restorant, edhe për të shku në pun, edhe për të shku në shkoll, edhe për të arktuar në format të tjera, është bëj vaksinën. Kaq, i kërkohet thjesht dhe vetëm një vaksinë. Dje janë kthyer kokbosh shqiptar. Që morën përsi për të hynin dje në stadiumin kryesor të Italisë, u kthyen brapsh se ishin pa pasaportë vaksinimi. Kishin marrë nga i letër testin në dorë dhe mendonin se do hynin stadium me letër. 80.000 njerëz dje në stadium kanë hyrë vetëm me pasaportë vaksinimi. Kokboshët shqiptar, një pjesë u kthyen në aeroport, një pjesë u kthyen ke dera e stadiumit vetëm për këtë histori. Kurse këtu shkon hyn në stadium 22.000 dhe për qeft ati të federatës bëhen edhe 28.000 atje brënda dhe Tirana vazhdon të avuaj sot me numër më të lartë të infektuarve të rinj.